Ta fillojmë me që kemi një politikan në emision, me zotin Sheaj. Rama kërkon pra që krerët e disa institucioneve të kenë imunitetet mos jenë të pezullueshëm nga detyra. Ç'më mendoni për këtë nismë? Pse bën kryeministri dhe sipas jush ka të drejtë ai me argumentat që paraqet? Është për kryeministrin, për qeverinë, për presidentin e Republikës të parin, është për edhe deri për avokatin e popullit, avokati i popullit se këto afare, unë pse duhet edhe ky ta ketë lloj imuniteti, është dhe për këtë është edhe se si mbajmë mend të gjitha, po për njerëz më të rëndësishëm që ka vendi. E ke gjykatën kushtetuese, e ke avokatin e popullit, avokatin e popullit e tham, e ke presidentin, edhe kryetarin e KLSH-s, e ki edhe kryetari i KLSH-s. Edhe Nga këte nga opozita s'mërojt njeri fare, thuat, për Berishën së të ndje? Jo. Edhe ta shtonde, edhe doktorin, nuk ishte... Më vonë. S'ka funksion ekzekutive. Shko ekzekutiv ka i se... Bashkë ekzekutojnë këta tanit. Si pune garda për shumë. Si vend bashkë ekzekutojnë Ta këta. përdojnë nga PD-ja. Vendin tonë... Kryetari i PD-s. Baton bashkë ekzekutojnë këta. e paska. Bashkë janë duke ekzekutuar dhe kështu që po të futet e Berisha nuk ishte në një gabim. Agron si mendoni se batut e bëm këtë? Tani, çështja po bëhet qesharake, në kuptimin që qartësisht kjo veprimet e SPAK-ut, veprimet e drejtësisë, po e bëjnë që Edi Rama të nxjerrë kokën e tregoj se çfarë synon. Edi Rama synon të jetë i paprekshëm, shumë e thjeshtë. Ajo që Edi Ramën e ka shqetësuar shumë, dhe ai nuk bën gjë tjetër veç se sulmon drejtësinë, sulmon pezullimin, është e parashikuar në ligj. Pezullimi nuk është se kanë shpikur as prokurorët, as gjykatësit, as antarët e gjykatës kushtetuese. Është e parashikuar në ligj që kushdo, përveç të zgjedhurve, që janë kryetarët e bashkive, antarët e këshillave bashkiak dhe deputetët, të gjithë të tjerët mund të pezullohen. Parashikon ligji. Tani Edi Rama thot, nga që... Por ligjin të ndryshojmë. Pikërisht, kështu që, dakord, është në të drejtën e vet të ndryshoj ligjin Edi Rama, por arsyeja është pse po i përdor ato 86 mandate që ka bërë? Do të ndryshoj ligjin sepse është i shqetësuar për demokracinë në vend, apo është i shqetësuar për fatin e tij, sepse pas pezullimit të Belinda Ballukut mund të pezullohet Edi Rama. Dhe në fakt kjo nuk është një fatkeqësi. Kjo shqyqyr që erdhi dita që një kryeministër është i shqetësuar sepse mund të pezullohet. Ishte e pa imagjinueshme në këto 35 vjet që një kryeministër të ndjej i kërcënuar nga drejtësia. Shqyqyr zotit që erdhi dita që kryeministri i Shqipërisë, i një nga vendeve më të korruptuara në Europë, të ndihet i rrezikuar. Dhe në fakt Edi Rama ndihet i rrezikuar. Sulmet që Edi Rama po i bën drejtësisë janë të paprecedent. Pra gron të ke ide që ai po e bën për vete. Vëlli tani po talleshte? Jo, po pse e mlodhi grupin parlamentar? Për çfarë e mlodhi grupin parlamentar Edi Rama? Pse për kë është i shqetësuar për mua, është i shqetësuar për ty, është i shqetësuar vërtet për demokracinë në vend? Qartësisht është i shqetësuar për veten e vet. Më fal, po pse po i sulmon Edi Rama për ditë drejtësinë? Sot i quajti qen dhe minj. Ti sapo e pe apo? Qen dhe minj. I quajti prokuror dhe gjykatësit. Dakor, po qene ka gabim. Guxuan, se nuk ka shumë të mirë. Guxuan të shkonin tek ai. Sot, nëse ne marrim njerëzit më të afërt, rreth i ngushtë i Edi Ramës, janë ose të pandehur, ose në hetim, ose shkojnë për ditë në SPAK. Ëngjëlla Gaçi ishte i fundit që dha dorëheqje. Pse? Sepse thiri në SPAK, ne nuk e dim nëse po hetohet, nëse është marrë i pandehur, por dha dorëheqje. Të gjithë njerëzit, të gjithë tanët e kishin si tonë për konfirmim, po e kishin si ekskluzive që ka ikur kë. E para dhe e dyta, shikoni sulmin që po i bën. Para ka 3 javë që SPAK-u ka kërkuar shtim të mbrojtjes për Dumanin, sepse është i kërcënuar. KLP ka vendosur dhe ka pranuar kërkesën për shtimin e mbrojtjes për Dumanin, dhe garda ka 3 javë që nuk shton truprojet dhe mbrojtjen për Artin Dumanin. Ndërkohë Edi Rama ishte në Durrës, kishte sa veta ishte, me 10 gardist nuk e mbronin nga kriminalët.
e mbronin nga populli, nga njerëzit, që kërkonin llogari për pronat që po i merr për 2 lekë në Durrës. Nuk e them unë, o Yllik, nuk është ligji. Por e thot, Jo, nuk është di mirë, ndoj. Këshilli i lartë i prokurorisë ka pranuar kërkesën e Spakut. Nëse Spaku kërkon mbrojtje të shtuar për Dumanin, e bën sepse është i kërcënuar, nuk e bën se do të duket me shumë të truproja, si thua ti. Tani, e kuptoni në çfarë gjendje jemi? Ti futim kolegët? Nuk ka... Edi Rama gënjen ashtu si gënjen kur thot që ka tejkalim të kompetencave, ashtu si gënjen kur thot që në Shqipëri Erion Veliaj dhe zyrtarët e lartë janë arrestuar pa vendim gjykate dhe kështu me radhë. Po ne dim themi një gjë. Për çdo qytetar që do të di se kush ka të drejtë, mjafton të shoh kush është në mbrojtje të korruptuarve dhe kundër drejtësisë dhe kundër Spakut dhe kush është në mbrojtje të drejtësisë edhe Spakut. Ne shikojmë Edi Ramën dhe majorancën dhe mediat e lidhura me Edi Ramën që sulmojnë për ditë prokurorët dhe drejtësinë, nga ana tjetër ke ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, të Bashkimit Evropian, të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që për ditë shkojnë në mbrojtje dhe mbështesin Spakun. Jo, sikur të kam ti vetëm ty tani, se duhet të vazhdojmë të hapim. Pra, më falë. Ose të therës vetëm, anë tjetër, hajde vetëm. Unë pës të përgjigjesh edhe... Më pyeton të përgjigjesh. Se vetëm një njeri ka lejë këtu. Këtë thot qatë dojë dhe unë nuk e ndërpres asnjëherë dhe bile i kam thënë që unë iki, zbres poshtë, ti vazhdojmë fletë, merë mua në telefon kërë në barash, flamurin. Merë mua në telefon kërë në barash, unë vi, e mbyllë, kur du ashti. Po? Për ta plotësuar argumenti. Pra, në pikpamjet përgjithshme teorike, kjo është një normë e cila gati është me emrat përveçëm, pavarësisht se janë 5-6 institucione. Kur shkojmë te krahasimi me shembujt e Evropës, po nëse kërkon qoftë në kushtetutat e Ballkanit ose kushtetutat evropiane të Evropës Perëndimore ose në kodet e procedurës penale, shikon që kufizimi i pezullimit lidhet vetëm me të zgjedhurit, përgjithsisht pra, dhe nuk ka një mbrojtje të tillë si kjo që po bëhet në kodin e procedurës penale Shqipërisë. Në qoftë se ky kufizim megjithatë do të bëhej krahas, po themi, një përpjekje të majorancës për të rritur moralitetin e qeverisjes, atëherë do të mund ta kuptonim këtë vendosjen e kësaj barriere ndaj abuzimit ose jo të Spakut. Gjykata kushtetuese nuk e konsideroi abuzim, pra nuk kemi një vendim gjykatë kushtetuese që e mbron këtë pozicion të shumicës. Po ashtu, nëse do të kishim një mobilizim të shumicës, e cila ka disa kohet që po flet për po themi arbitraritetin e prokurorisë, gjykata në dhënien e arrestit me burg. Nëse do të kishim ndryshim të kodit penal, të kodit procedurës penale për të mbrojtur qytetarët nga ky arbitraritet, unë do ta kuptoja që do të kishim dhe një masë të tillë që do frenonte arbitraritetin e Spakut. Nguti i treguar nga shumica për të mbrojtur këto figura në këtë kuptim e tradhton atë vullnetin e saj.